Qysh o mërësët? Mirë. Mirë, faleminderit. Si jeni juve? Qa Keq fare. Ata duken. Mos t'ishim. Për zotin. Jera se më ka ardhë majtë hundë. Ama kush i ka bo këto zgjedhje do t'i festo? Po edhe imagjino, të kishte zgjedhje vit për vit. Po. Se më mirë do ishte, do rregulloheshin rrugët, Çfarë do flet do ma? do kishte çik qarkullim Kush ma? lekësh. Do bëshim më shpesh investime. Po, Aty Çfarë mati, thotë? se po pjerrin për ne. Pa bre. Ata kanë hallin mushin xhepat e vetëve, thas. po Tamam. mirë, një herë kur ka zgjedhje mendojnë për ne. A do? E, more. O vesto kena i muj, hyje, dile, hyje, E, bra. dile, shko, e shko. Na hiku truni për kokë time. E ne kur ka vdek baba këti, s'kena pasë shumë njerëz për zotin. Po pse jemi vetëm në shtëpia ime është? Po Tamam. mirë. Mirë. Ata një herë në 4 vjet i dalin do vende të gjitha shtëpitë por për një herë në 4 vjet vinë ata. Ore vino të nere. Vinë vlla për xhirime. Mbarojnë xhirimet, fillojnë me premtime. Tamam. Ikim një pal, vje pala tjetër. Po mirë valla, atë punë kanë tash se janë zgjedhjet dhe ju i kanë pa dhe ju hallexhinjë dhe tash ç'të të bëjnë atë, ku të shkojnë? Po janë shumër, janë shumër aman, se t'ishin pak hajtë se po e bëja kaput, po janë shumër. Për zotin. Vetëm na PD-ja sa janë, ë? Një 89 copë, vlla, nga 30 kandidat dhe një 300. Po ke PD-ne, ke nismë thurje, Nisma shthurje, e Euroatlantike, Euroaziatike, në ke 12, ko e Zogut e Pa ti e para, pra, që janë këto. Po, po, ne u çmendëm. Për zotin. Mos ke derman robit të shtretja 2 orë në drek 3000 si çike, se s'lene. E, po qa ju premtojnë, Po, qa, pra. qa thonë kështu, a? Po Se erdhi Luli për shembull, ky Klevis Balliu. e. Aty e bëj reklamë ky shpiton. Tamam, e bëj tavolinën? Ajo tavolina juaj ishte ajo? Me tronkuj, me gjizë. E me gjithë e me kastravec aty e thoshte kështu e Shqipëria. Ne as shko s'jemi. Po pra, i thash unë çoma kjo gjiza ka I kishte marrë me vete ato? Po i thash na kishe pru na i peshka, na i misha. Pa, po këto fileto tha ishin me salmonel, pra ne tha si prum. Po i thosha peshka, i thoshte fileto.